Rikthehemi në studio në fakt pas muzikës mirë, miq të dashur, natyrisht për të ndalur, për të folur për një temë të cilën e paraprimim dhe pak më parë do të referohemi sërish çifteve për kësaj herën tjetër moment i delikat në jetën e tyre, sikurse është procesi në tërsi i divorcit apo jo Klevis. Sigurisht, dhe kemi kënaqësinë që me ne në studio të kemi pikërisht psikologën Valbona Treska, e cila merret drejt për së drejti me çiftet të cilët i nënshtrohen procesit të divorcit. Përshëndetje dhe mirë se vjen. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Na vjen mirë që je rikthyer në këtë studio për të folur për këtë temë, e cila gjithmonë do të konsiderohet delikate, aq më tepër kur hera herës parashtrojmë shifrat konkrete apo jo të kohëve të fundit që gjithmonë më shumë tregojnë se ky proces është në vazhdim apo jo. Në rritje, po. Dhe ti e di më mirë këtë pjesë duke qenë se jeni në një kontakt vazhdueshëm. Si situata e divorcit vazhdon të jetë ky raporti që thuhet shpeshherë se një në dy martesa po përfundon në divorc shpeshherë. Nuk kemi shkuar akoma në ato shifra, një në dy martesa, por ka një kurvë goxha në rritje të divorceve, flasim mbas viteve 2005. Ka pasur një rritje divorceve dhe flasim që shkon numri deri në 1600-1700 raste divorcesh në vit, flasim për gjykatën e Tiranës. Nëse marrin parasysh të gjykatës së rrethave, kuptohet që shifrat do të ishin edhe më të konsiderueshëm, duke marrë parasysh numrin e popullsisë. Në fakt ka një trend në rritje, ju e thatë kurba vjen edhe rritet, por cilët janë disa nga arsyet që çiftet vinë, paraqiten në fakt në gjykatë apo jeni ju që asistoni në pjesën e kur ata vendosin në gjithë procesin e tyre, cilët janë ato arsyet që ata thonë paraprakisht? Ka një mori arsyesh, nuk mund të flasim për një arsye konkrete, që kjo arsye sepse zakonisht abuzohet me këtë pjesën e arsyeve. Nuk ka një arsye konkrete që çon në një divorc. Janë një mori arsyesh bashkë. Që do thot, kemi bashkë që anën ekonomike të familjeve, që ndikon pasaj në përkesimin e marrëdhënieve, kemi bashkëtesën me personat e tjerë të familjes, prindrit e të dy, prindrit e së cilit prej bashkëshorë, dhe këto familjit e mdhaja që ne kemi tipike, tradicionalisht që i kryojmë. Ka një nga arsye është martesa që nuk vinë, nuk kryojnë në bazë dashurie, po kryojnë në bazë shkesie, që është një numër i shumë i konsiderueshëm i këtyre martesave që krijohen mbas shkesie. Do të thënë, dua të them që ka një bëhen të gjitha arsyet pasaj në kompleks që çojnë një çift deri në divorc. Pra faktorët janë të ndryshëm. Megjithatë, një kuriozitet ka, cilët janë ajo grup mosh çiftësh që realisht marrin kuptimin dhe t'i japin fund marrëdhënies së tyre. Flasim për çifte që shkojnë nga mosha 27 deri në moshën 45, 50 vjeç. Domethënë kjo është zakonisht mosha e personave po që vinë dhe kërkojnë një divorc. Pastaj ka dhe raste, nuk diskutohet, raste të personave që janë moshë më të madhe, kemi raste të çifteve që mund të jenë dhe 70 vjeç ose 75 vjeç dhe kërkojnë divorcin, po këto janë raste të pakta. Domethënë më e shumta është në këtë periudhë moshe. Në fakt është një proces i vështirë, besoj që nga starti apo jo e deri në përfundimin e tij, sepse janë dhe ato seanca të cilat në farmë mënyre kanë si qëllim të ndërmjetësojnë komunikimin e tyre dhe të arrinë ndoshta dhe të devijojnë paksa nga ky vendim. Sa herë ndodh, Valbona, që herë pas here në këto seanca që bëhen të ndrohet mendja? Ka raste realisht që të ketë një efekt? Janë shumë të pakta rastet, për të mos thënë që numërohen me gishtat e dorës, sepse në momentin që një çift vjen deri në gjykatë për të kërkuar divorcin, gjërat janë zhbërë. Domethënë marrëdhënia e tyre është zhbërë. Ka vite madje që nuk funksionon derisa ato vinë në gjykatë. Kështu që janë shumë të pakta rastet që çifti mund t'i rikthehet njëri tjetrit dhe marrëdhënia mund të rifunksionojë mbas një konsulte me psikologun ose mbas disa seancash këshillimi me psikologun. Pra nuk është se mund të arrijet thjesht me këto seanca ndoshta të vini. Është vështirë. Duhet të marrim parasysh që gjërat janë shumë komplekse, thash edhe çik më para. Marrëdhënia nuk funksionon prej vitesh, mund të ketë 10 vite që nuk funksionon mes një çifti dhe nuk ka më as komunikim, nuk ka një zemrim shumë të madh midis dy partnerëve, gjëra që nuk mund të është vështirë ti rregullosh mbas si kanë ardhur deri në këtë stad. Është mirë që çifti që momentet e para që ka një mos momentet e para që ka një mosmarrveshje dhe mosmarrveshje ka çdo çift, po diçka që mendohet që është më tepër se sa një mosmarrveshje që mund të çojë nëse pas nesër deri në divorc, të vinë të kërkojnë konsultë me psikologun, gjë që nuk bëhet. Është në pak edhe çështje kulture kjo gjë tani. Akoma nuk ka hyrë kjo pjesa që të shkojmë edhe të bëjmë një konsultë me psikologun lidhje me marrëdhëniet mes dy partnerëve. Por akumulojnë edhe përfundojnë në këtë rezultat, pastaj që gjejnë si zgjidhje të drejtë për drejtë divorci. Në fakt, procesi i divorcit kalon në disa faza, duhet të thënë e drejta, dhe për qenë edhe me publikun pak më
më të kuptueshëm që të kuptojnë çfarë ndodh përpara se, domethënë pasi bëhet ajo kërkesa për divorc, si shoqërohet, çfarë ndodh me një individ në momentin që e ka marrë vendimin, është paraqitur dhe ka thënë dua të divorcohem. Psikologjikisht flas. Atëherë, vlen të theksohet që momentin që një person vjen dhe kërkon divorcin, është një vendim i mirë marrë. Që thotë e ka menduar për një periudhë gjatë kohë, nuk është një vendim i çastit. Për të ardhur për të bërë një kërkesë padi për të divorcuar. Ka disa faza që kalon një divorc. Faza e parë, po themi, nëse do ta konsiderojmë me faza, është faza e shokut. Kjo ndodh veçanërisht për personin, për partnerin tjetër i cili nuk e merr vendimin për divorc, sepse partneri që e merr vendimin për divorc e ka të mirë marrë atë vendimin. Personi tjetër ndodhet përpara gjendjes së shokut. Mbas shokut kemi një fazë tjetër që kalon përpara se të vimë në procesin e divorcit, që është faza e zemrimit. Nëse flasim për realitetin shqiptar, kjo është faza që zgjat gjithë jetën dhe ka mundësi që mos mbaroj kurrë. Është neve ngecim në këtë fazë. Me një mëri të madhe kundrejt personit tjetër. Është shumë e vështirë që të kalohet te faza më tutje, që mund të jetë faza e pranimit. Domethënë pjesa më e madhe e çifteve stopojnë te faza e zemrimit. Po thuajse për gjithë. Dhe aty divorcohen. Dhe gjithë jetën nuk pa kaluar në fazat e tjera. Nuk është shumë e vështirë. Janë gjithë gjërat bashkë, ndërhyn familja, shoqëria, nuk është akoma shumë e pranueshme pjesa e divorcit, pavarësisht se neve e themi, nuk është akoma, nuk kemi ato në ato stade që të kuptojmë që një marrëdhënie nuk funksionon dhe ti mund të shkosh në një divorc sepse nuk funksionoi. Nuk kemi akoma në ato stade. Divorci konsiderohet që çfarë na ndodhi, ç'është kjo e keqe e madhe që na ndodhi në jetën tonë. Nuk mendohet që është një etapë që është për më mirë më tutje. Një marrëdhënie nuk funksionoi për një periudhë kohe, i themi stop, vazhdojmë mund të hymë në një marrëdhënie tjetër, mund mos hym kurrë në një marrëdhënie tjetër, po ama nuk kemi më në këtë marrëdhënie që na sjell stres, edhe probleme. Nuk perceptohet në të këtillë mënyrë. Edhe shpeshherë sigurisht ti e the që janë edhe familjarët ata të cilët ndikojnë, ndoshta mund të jenë ata që në njëtën kohë dhe i vështërsojnë ndoshta këto procese në ndikimet që kanë kundrejt fëmijëve të tyre për katës. Jashtë masë, ndërhyrjet e familjarëve, unë e kam thënë dhe e ngremet madhe këtë vazhdimisht edhe është edhe një apel që mund t'i bëhet gjithë familjarëve, të gjithë personave që mund të mendojnë aktualisht që mund divorcohen, të qëndrojnë jashtë marrëdhënieve të çiftit. Çifti mund t'i sqaroj shumë mirë dhe mund të zgjidhë shumë mirë marrëdhëniet me tyre nëse nuk do kemi këto ndikime të personave të tretë. Sepse më njëherë shko, nëse një vajzë është e pakënaqur nga martesa, shkon më njëherë ankohet te mamaja, mamaja i thot djalit tjetër, vllai i nuset shkon kap kunatin edhe i thot nuk dua të sillesh kështu me motrën. Kjo nuk shkon. Është një marrëdhënie që është ndërtuar nga dy njerëz dhe mund të funksionojë vetëm nëse ato dy njerëz natyrisht komunikojnë me njëri tjetrin. Nëse fusim të gjithë pjesëtarët e tjerë të familjes, bëhet një mishmash që nuk dim ta zgjidhim pastaj. Dhe kjo ndoshta është edhe një nga arsyet kryesore që edhe ky zemërim i zgjat pafund, sepse edhe sikur t'ia lejoj vetes një i divorcuar se pala e dëmtuar, le ta them në këtë rast që ka marrë vendimin, thotë ç'do thoj familja ime nëse unë mbaj marrëdhënie të mira. Kemi raste që të dy partnerët kanë mbajtur marrëdhënien mes tyre fshehtas, domethënë kanë ardhur në një proces divorci, është bërë divorci dhe vazhdojnë të mbajnë marrëdhënien me njëri tjetrin, qoftë marrëdhënien intime, fshehtas familjeve. Sepse familjet janë aq shumë konflikt me njëra tjetrën, saqë nuk mund të mendohet që këto dy njerëz gjetën prap komunikim. Bëhet edhe kjo gjë. Është edhe kjo gjë. Çfarë nuk ndodh? Po, është kjo ndikimi i familjeve është. Mentaliteti pra i fort, i cili vazhdon ende edhe të mos lë këtë lirinë që në fund fundit është e drejta çdo kujt vendosë, edhe nëse ndodh rekuperimi që ti e përmende. Jo vetëm, që është edhe pjesa e zakoneve të zonave. Flasim për zonën veriore dhe verilindore, vazhdojnë, funksionojnë një pjesë e tyre me të tilla zakone që kur ndahet një çift, mblidhet pleqësia e zakoneve kanunit. Pleqësia e familjes. Për të diskutuar me njëri tjetrin se si do vazhdoj, duhet bëhet ky divorc apo jo, nëse nusja duhet marri fëmijët me vete në momentin që largohet nga banesa apo fëmijët duhet qëndrojnë me babain, ka një kompleksitet gjërash që vazhdon akoma në disa zona zgjidhet me pleqësi. Pra që janë të tjerët që e vendosin. Po, absolutisht të tjerët. Dhe qifti është ai i cili zbaton vendimin përfundimtar. Ka raste që nusja, edhe pse flitet për marrëdhënien e saj dhe për fëmijët e saj, nuk lejohet as që të marrë pjesë në këtë bisedë.
Não sei se ndron dhe mund tjetër, ndërkohë që diskutohet për të ardhmen e saj, për fatin e saj, çdo ndodhi me të. Duart të tjerë. A kemi një dakordim në fakt kur bëhet fjalë për ndarjen e gjërave, ëh, për ndarjen e pasurisë, kur kjo është shoqëruar apo një dakordim edhe qoftë edhe për fëmijët, ëh, që ata do të kenë për kujdesin e të dyve, por sigurisht që mund të qëndrojnë me atë që ligji e përcakton. Në një pikë që diskutohet. Shumë vështirë. Veçanërisht pjesa e pasurive, pustu edhe pjesën e prapë të zakoneve. Nuk dua, unë flasim për realitetin tonë, është bukur që të flasësh për çfarë ndodh në Evropë dhe çfarë ndodh më tej në Amerikë, por flasim për realitetin shqiptar, është shumë e vështirë të ndahet pjesa e pasurive. Pse? Sepse pjesa më e madhe e pronave ka një mendësi që vazhdon vjet në emër të pronën vjen si rezultat i punës së bashkëshortit, po vjet në emër të babait bashkëshortit. Dhe momentin që një martesë zgjidhet, gruaja e shikon veten pa emër në asnjë lloj, në asnjërin prej shtëpive që ato mund të kenë, edhe shikon veten që është vetëm mes katër rrugëve me fëmijët, ose pa fëmijët në disa raste, në momentin që bashkëshorti tenton që të mbajë me forcë edhe fëmijët. Ka edhe raste kështu, ose le të themi shumica janë të tilla. Ka shumë raste të tilla që është vështirë pasaj që të edhe shteti nuk mund ndërhyjë në të tilla raste sepse është zgjidhja individuale. Shoqërohet me ndjenjën e hakmarrjes? Plotësisht po. Gjithmonë. Pothuajse në pjesën më të madhe të rasteve. Dhe hakmarrje, flasim për një hakmarrje, do t'i bësh keq në mënyrë drejt për drejt, nuk gjetë mënyra për t'i bërë keq në mënyrë drejt për drejt personit tjetër që ka kërkuar divorcin, që ka vendosur për divorcin, dhe në një farë mënyrë pasaj përdoren fëmijët. Kjo është pjesa më e dëmshme e një procesi divorci në vendin tonë. Fëmijët përdoren për inat të njërit ose tjetrit për bashkëshortëve, po ti mbaj fëmijët sepse ti më ke bërë këtë gjë. Nuk e për të takuar fëmijët sepse ti u solle kështu, mama jote më tha kështu. Dhe nuk kuptohet pastaj se çfarë dëmi bëhet këtyre fëmijëve. Dhe kjo mund të zgjasë edhe për një kohë të gjatë. Që mund të ndikojë në zhvillimin e vazhdueshëm të fëmijëve fatkeqësisht. Kjo zgjat mund të zgjasë edhe për disa vite. Edhe për vite rrallëse. Edhe pastaj momentin që të dy bashkëshortët të kuptojnë që po i bëjnë dëm fëmijëve, situata është bërë ndërkohë, dëmi është bërë dhe është vështirë edhe të zhbëhet. Edhe ta rikuperosh. Në momentin kur divorcohen çiftet të cilët kanë edhe fëmijët, çfarë ndodh? Ka avantazhe dhe disavantazhe që i referohen personit që kërkon divorcin në raport me personin tjetër? Jo, absolutisht, absolutisht. Nëna dhe baba janë të barabartë për të fituar, për të pasur fëmijët nën përgjegjësinë e tyre prindërore. Nuk janë në kushte të barabarta edhe nëna dhe baba. Kodi i familjes të parashikon. Prandaj futet edhe psikologu momentet e divorcit, domun ky është roli i psikologut, që të shikojë se cili prej prindërve është më ka aftësi më të mira prindëruese, cila ka marrëdhënie më të mira tashuse me fëmijët, nëna apo babai. Nuk kemi më prioritet siç mund të ketë qenë dikur që ka prioritet absolutisht nënë, por janë në kushtet barabarta dhe nëna dhe babai. Dhe juve ju ndodh që të keni konsulta edhe në formë individuale me secilin nga prindrit për të kuptuar se cili realisht meriton të mbajë nën. Po patjetër, për të ardhur pasaj në një rekomandim që i jepet gjykatës se me cilin nga prindrit është më e përshtatshme që ndroj fëmia, ka një sër seancash, ka një sër takimesh që bëhen, si takime individuale me secilin prej prindërve, takime individuale me fëmijët, vëzhgime të fëmijëve në prezencë të secilit prej prindërve, vëzhgohen fëmijët në kushtet e tyre, në banesat e tyre ku ato banojnë, mund banojnë me secilin prej prindërve, janë një sër procedurash, pastaj që ndiqen nga një psikolog për të bërë një vlerësim dhe për të dhënë pastaj rekomandimet për gjykatë. Pra ju keni një peshë të madhe të punës, sepse ndikoni automatikisht në këtë vendimarrje kaq të rëndësishme. Po, ka një psikolog, ka një peshë shumë të madhe. Edhe emocionale besoj apo jo? Po patjetër, po. Është pamundur që ta të mbetë gjak ftohtë, sepse janë histori nga më të ndryshme që natyrisht gjen veten. Është pamundur. Sidomos më fa kam iden, Valbona, kur bëhet fjalë për fëmijët, kur vetë çështja tek fëmijët dhe besoj janë ata përpos partnerëve të cilët sigurisht emocionalisht dëmtohen dhe kanë një lloj tronditje, por janë fëmijët ata të cilët e përjetojnë në formën më të dhimbshme të mundshme. Si është ky reagim nga ana e tyre? Besoj ti e ke parë drejt për së drejti, sepse kam iden ose bëhen tepër agresiv në shprehjen e kësaj gjëje, ose një heshtje totale. Jo, ka një seri mënyrash se si një fëmijë mund ta manifestoj këtë pjesën e të ndjerit shumë keq nga një divorc në familje. Qoftë kjo pjesa agresive që juve thoni, qoftë pjesa e mbylljes totalisht në vetvete, pjesa e rënjes nga mësimet, humbja e përqendrimit, të bërit kapriçoz,
luajtja me të dy prindrit në kuptimin që fëmia llastohet nga të dy prindrit, i kërkon ca gjëra mamit, ca gjëra kërkon babit, kupton që mami më do të më fitoj për vete dhe unë po i kërkoj ca gjëra asaj, po dhe babi do të më fitoj, po i kërkoj edhe ca gjëra ti. Prindrit nuk kanë komunikim mes tyre dhe shpesh domethënë fëmia gjendet në një gjendje kaotike. Pa dyshim që përjetohet shumë keq emocionalisht nga fëmijët. Ka fëmijë që në të gjitha seancat që neve bëjmë, vetëm qajnë, edhe nuk arrin ta pranojnë këtë divorcin që po bëhet mes mamit dhe babit. Ka fëmijë të një moshe të caktuar dhe flasim për fëmijë nga 13 deri 16-17 vjeç, kjo moshe e fillimit të adoleshencës dhe të hyrjes në adoleshencë, që janë gati të pranojnë për sy të shokëve që nëna dhe babait vazhdojnë të jetojnë në një banesë. Edhe pse kanë konflikte me njëri tjetrin, vetëm të rinë për sy e faqe të tjerëve, vetëm unë mos dalë ndryshe nga tjerët, mos jem ndryshe unë nga shokët. Më ka një sër përjetime të fëmijëve. Por prindrit zakonisht nuk janë vëzhgues të mirë. Prindrit nuk e kuptojnë të përjetimet e fëmijëve. Janë aq shumë të fokusuar te vetja e tyre. Ose nuk i marrin fare në konsiderat gjatë periudhës ku ndoshta janë të ndikuar nga emocionet e veta personale. Pikërisht sepse nuk i shohin. Nuk arrin të shohin. Janë shumë të fokusuar te vetja dhe te partneri, edhe te familjet e tyre përkatëse, te pjesa e pasurisë, sepse normal ndodh një divorc, si do dal nga ky divorc, si do jetë ana ime ekonomike, dhe shumë pak janë të fokusuar te fëmijët. Dhe kjo është një gjë vërtet për të ardhur keq. Megjithatë, ka dikon të gjend fëmijësh të vegjël që janë në moshën 3, 4 edhe 5 vjeç, edhe pse pretendohet që nuk kuptojnë ata realisht kuptojnë. Në fakt kemi parë edhe raste të divorcëve, qoftë edhe nga jeta e përditshme, kur fëmia do të rrijë me njërin nga prindrit, por që për shkak edhe të procedurave nuk ka plotësuar atë moshën që të merret mendimi i tij për bazat e tjera e të tjera, dhe rrijë me nënën. Për shembull, unë kam mësuar një rast që vajza do të rrijë me tijatin dhe nëna e përdor pikërisht për këtë pjesën që s'ke për të shkuar tek babai yt, ai është i keq, i poshtër. Si në fakt, çfarë traume shkaktohet tek ky fëmijë? Atëherë, këtu kemi të bëjmë me një situatë ku mund të flasim për një alienim të pastër prindror. Çfarë është alienimi prindror? Për t'ia shpjeguar me shumë fjalë të thjeshta që edhe publiku të kuptojë. Është një moment ku prindi me dashje ndikon tek fëmia në mënyrë në aspektin negativ, në mënyrë që të negativizoj figurën e prindrit tjetër. Dhe në këtë mënyrë përpiqet që të prishë marrëdhënien e fëmijës me prindin tjetër. Si kjo pjesa që juve sapo fat, që nëna shpesh mund të thotë fëmijës që babi është i keq ose e peti se çfarë i bëri babi mamit, babi na nxori nga shtëpia, babi nuk në deshje as nuk gjyshja jote. E peti gjyshen se çfarë na tha. Të gjitha këto janë mënyra për të bërë një fëmijë të kuptojë, edhe pse mund të jetë shumë i vogël, që ai është i keq, unë dhe ti nuk dua të duam atë. Dhe ndikon pastaj edhe në marrëdhënien që fëmia ka me prindin tjetër. Por unë të siguroj që nuk ka raste të fëmijëve që janë tatashuar me babain, po marrin babain tani shembull, që janë tatashuar ka një marrëdhënie të mirë ndërtuar me babain që nuk lihen kujdestarinë e babait. Momentin që një psikolog konstaton që ka një marrëdhënie shumë të mirë mes së dyve, babai plotson të gjitha kushtet fizike dhe psikoemocionale fëmijës për rritje dhe edukim. Shikon interesin më të lartë fëmijës, padyshim që ky fëmijë lihet nën kujdesin e babait. Pavarësisht se çka pretendon nëna. Shikohet gjithmonë pak nga psikologu, shikohet gjithmonë interesi më i lartë i fëmijës. Ajo është vendimare. Ajo është primare. Që është tepër e rëndësishme. Mirë, në fund të kësaj bisede unë uroj që ajo kurba të ulet, mos të ngrihet. Megjithatë, më pikëtet të madhe në fakt. Megjithatë, emancipim është, nuk mund ta mendojmë gjithmonë negativisht atë pjesën që ka shumë divorce. Ka divorce se një marrëdhënie nuk funksionon. Jo të gjitha marrëdhëniet funksionojnë. As marrëdhëniet shoqërore nuk funksionojnë përgjithkohon. Por sigurisht që nuk do të kanë. Aty pranojmë lehtë fundin shpeshherë, edhe më vetëm një gjë është që kemi edhe fëmijë brenda, domethënë kjo është. Dhe këtu komplikojnë gjërat. Për hir të së vërtetës edhe ka kështu devijime të forta. Falenderojmë shumë Albona dhe faleminderit juve. Të mbar në të gjithë këtë punë të vështirë që ti ke në përballje të përditshme. Ishte kënaqësi që të kishim studio dhe të bëndëm një analizë për të gjithë procesin e divorcit dhe për gjithë faktorët cilët ndikojnë ta ndryshojnë apo jo atë gjatë rrugës. Në publicitet të dashur miq, muzika e mirë na rikthen pas pak në studio me lidhjen ton live. Getjana Reshka do të jetë në një tjetër terren në Tiranë. Shkojmë në publicitet.